من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Falënderimet dhe tërë lavdit I takojnë më të drejt Allahut Dhul Gjelal. Shumë selame, shumë salavate për Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij dhe shokët e tij dhe mbar ummetin e tij deri në ditën e madhe të Llahtarisë, e cila është dita e Kiametit. Dhosht Allahu me iman dhe faqe të bardhë të dalën para madhërisë së Allahut Dhul Gjelal. Vëllezër, me lejonin t'ju përshëndes nga thellësia e zemrës dhe e shpirtit tim me assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, duke lut Allahun e madhështum, I cili është I vetëm dhe I veçantë, madhëria e tij sikurse rahmeti I tij nuk njohin kufi. Prandaj ne me plot kuptimin e fjalës I gëzohemi faktit I cili është shumë I mirë së ardhën që Allahu na mundsoi të jemi besimtar të tij. Prandaj mirënjohje dhe falënderimet të përzemërta I qofshin Allahut që na udhëzoi, na drejtoi, na mësoi, na bëj të dashur këtë fe dhe këtë din. E ne shqiptarët me plot kuptimin e fjalës ja patëm hajrin dhe gjithmonë kësaj feje kemi me apo hajrin deri në Kiamet, se me anë të këtij Islami kemi ruajt gjuhën, traditën, kulturën tonë, për të cilën Allahu Dhul Gjelal meriton për të falëndëruar dhe në vazhdimsi ndihmën dhe mëshirën dhe rahmetin e tij për të kërkuar. Të dashurit e mi, sot jemi në xhumon e fundit të vitit 2017. Sot bëhen 52 xhumo brenda 365 ditëve. Pra viti ka 52 javë. A ju e dini që dita kryesore e javës është dita e xhumo. Zoti ka dashur e ka veçuar këtë ditë. Allahu Dhul Gjelal ka dashur e ka dallu e njëra prej dallimeve të sajat, kësaj dite të bekume e të veçume, padyshim është edhe namazi, për të cilin ne të gjithë e synojmë edhe mundohemi ne pastaj edhe si hierarkie punës, imam, pastaj staf teknik, me e pregadit xhamin, me pregadit me gjitha kapacitetet e saja për të pranuar xhamatin edhe për të ndije veten shumë komod ky xhamat I cili vjen në xhami me fal dhe me kry këtë obligim, I cili ky obligim nuk kryhet prej shtëpie, ky obligim nuk kryhet prej vendit punës, ky obligim kryhet ekskluziv prej xhamie. Ekskluziv prej xhamie, prandaj ju jeni duke I bën derë të madh të dashurit e mi Allahut, krijuesit të gjithësisë, sepse ju keni përgjigj urdhrit të tij. E ne jemi mundu dhe kemi mundu të gjithë së bashku me kry detyrën dhe obligimet tona, për të cilat një ditë presëm më na shpërbly Allahu. E Allahu Dhul Gjelal do të na shpërblej me xhenetet e tij në atë ditë ku njeriu nuk I bën dobi as malli as fëmiu. Pse Allahu e ka përmend mallin edhe fëmin? Pse ka përmend Allahu mallin dhe edhe djelmoshat? I ka përmend se shtyllat kryesore të një personit janë këto. Është familja edhe është pasunia. Prandaj këto e kemi obligim na me I pas në konsiderat formën dhe frymën më të mirë të mundshme, e inshallah Zoti Dhul Gjelal na I udhëzon bit dhe bijat e këtij vendi në mënyrë që të kënaqemi me udhëzimin e tyre. Vllazën të dashur, sot e kam përzgjedh një temë me fol e cila ka të bëj me një bisedë e cila ajo bisedë ka ndodhur para 1400 viteve, 1439 vite, ka ndodhur mes
Ebu Sufjanit, i cili ka qenë pris i Kurejshitëve në kohën kur Kurejshitët kanë qenë armisht e përbetum të Muhammedit a.s. Ebu Sufjani, t'ju kallëzojmë pikat shkurta kush është. Ebu Sufjani vllazën është djali i migjës pejgamberit a.s. Edhe historikisht me marë, Ebu Sufjani ka qenë mëcanik i Muhammedit a.s. Ka qenë bashkëmoshatar. Ebu Sufjani ka pas edhe një cilësi tjetër, se ka qenë shumë i meqëm, ka qenë shumë mendje preth. Edhe ka pas një cilësi hala më të mirë, pse në ftyri ka përngjohë shumë Muhammedit a.s. Do më thonë, një prej njerëzve që i kanë përngjohë djali i migjës, ka qenë Ebu Sufjani. Por shumë është interesant që 20 vjet e ka luftu Muhammedin a.s. Edhe tash shtrohet pyetja, kush u bo sebeb që Ebu Sufjani me pranu islamin? U bo sebeb perandori Bizantin, Herakliu. Mënyrë indirekte, biseda që është zhvillu në Damask, në mes Herakliut, si udhëhet si Kurejshitëve, por në atë kohë ka qenë armik, edhe ka qenë fuqimisht armik kundrejt kauzës Muhammedit a.s. edhe mes Herakliut, i cili ka qenë mbret apo krajl i Bizantinëve. Mbretëria e Bizantinëve vllazën ka qenë një mbretëri shumë e madhe. I ka pasur kufi ka qenë me Muhammedin a.s. Edhe Herakliu ka qenë njëri, përveç që ka qenë krajl i Bizantinëve, ka qenë mbret. Unë me qëllim për thamë fjallën krajl, për shkak se kur thuhet fjalla krajli, fjalla është për të krishtert. Këto pleqët e tunë, pleqët e pleqëve e din. Kanë ditë me bo dalimin, mreti edhe krajli. Kur e përmen mreti, ka qenë për qëllim qka? Sultani, prisi muslimanve. A kur është përmen krajli, ka qenë për qëllim mreti i shkijeve, apo i kryqalive. Kështu, i kanë bo dalimet. Unë me qëllim këtë terminologji jam të e përmend, pëse unë e di qysh quhet kë dhe qysh quhet kë. Edhe të dashurit e mi, pejgamberin a.s. vitin e 6, si pas kalendarit hijri, bën marrëveshje me Kurejshitët 10 vjet mos me pas luftë me zveti. Kjo marrëveshje nuk ka zgatë 2 vjet. Brenda qëtyre 2 vjetve, edhe Kurejshit që kanë shku kanë bo bizneset e tyne në Damask, edhe me shku në Damask do është me shku ka Medinja, ka pejgamberi a.s. Po marrëveshjen e kanë zbatu të 2 palë deri në momentin kur e kanë prish Kurejshitët, mas 2 vjete. E brenda qëtyre 2 vjete ka ndodh biseda e famshme, biseda dhe dialogu mes Ebu Sufjanit edhe mbretit Bizantin. Qysh? Herakli, mbreti Bizantin, pe pranën një letër prej Muhammedit a.s. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në kodrë këti 2 vjetë që janë në armë pushim, ka shfrytzu prej momentit vllazni me i thirë të gjithë mbrejtërit, të gjithë principatat, të gjithë krajlit në islam, i ka thirë, me amen dhe me mbi amen. Pse vllazni e ka po këto Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? E ka po që me jekë përgjëtësim para Allahut. Se nesër Allahu ko më na pyt neve, e ke thirë filonin. E tash më bos pozitës, aj që kryetar, ko mu pyt nesër për ati cilin e ka pos homolog ta i thujnë. Aj që është me pozit ma të vogël, ko mu pyt për ati që i ka është pozit ma të thjesht, ma të direkt barabart. Edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka bo thirje, edhe në moment Herakliu ka ditë që në Sham apo në Damask është një grup tregtarësh në kryje me Ebu Sufjanin, edhe ka dhonë urdhën, ka thonë me na i thirë qata burra që janë dojna me vetë drejt për drejt kusho Muhammedi a.s. Edhe këta shikon të shitë dhe të ble. Momentin orë ushtria i kanë rëthu, a i një ju prej Arabie po, a i një ju prej Meke po, a i një ju të afërt Muhammedit
u qunë ko me Abu Sufjani, ka thonë, unë jam djali migjës ti. E ka thonë, mëreti, për ju thretë në pallat juve. Hajdini, kejtë qajni qështu. Kompletin i musafirit mëretit. Edhe në shku ata. Edhe Herakliju, onën si ka pos, në onën e majt i ka pos musafirt, krye me Abu Sufjanin, në onën e djath i ka pos priftërit. Krejt. Edhe të dashurit e mi, ka fillu biseda. Pyetja e parë që ka pos mbreti, apo perandori Bizantin, e Abu Sufjanit ka qenë çfarë përjardhje ka Muhamedi. Ai ka thonë fis më të paq, familje më bekume, sa i tash me fol keq i bike për vetes, ai djolt miqës. Fis më i paq, fis më i bekum, njerëz më të mirë se familja e tij nuk ka. Edhe kështu ka qenë. Ai veç po bën me kry. Pyetja e dytë. A kon dikush për juve pejgamber para Muhammedit? Ja, thot, njeri por në kabile tënë për këtë punë është Muhammedi. Mirë. Pyetja e parë. E dytë. E treta, kush e pranon fenë e Muhammedit? E pranon paria e popullit, udhëhecat e popullit, a pasunikt, a njerëz të varfën? Ka thonë vallaj, njerëz të varfën. Ja ka mos u përgjigj. Njerëz të varfën. Mirë. Pyetja e katër, këta njerëz që pranojnë Islamin, a shtohet numri tyne, a paksohet numri tyne? Ka thonë shtohet numri tyne. Shumë mirë. E pyetja e pestë, ata që pranojnë Islamin, a ka pe i tyne që hjekin dorë pe Islamit? Qërëti? A ka pe i tyne që hjekin dorë pe Islamit? Thot, asnjë njeri nuk ka që e pranon Islamin e pastaj kthehet e hjek dorë pe Muhammedit a.s. Pyetja e gjashtë, Muhammedin e keni akuzu në i herë që ka rejt para se mu bo pejgamber? Ja, thot, kur njeri, thot, më i sinqert, më i vërtet, nuk ka pos. E këtu e Abu Sufjani ka thonë, kum tentu pak me bo një farë dalavere në përgjigje, ka thonë, veç një bre e ka ndërhy, ka thonë, ja, ka thonë, ti mos ndërhy pat vetën e. Që tash me bisedu me mretin ka protokoll. Ti mos ndërhy. E këtë ndërhyrje prap ka tentu e Abu Sufjani me bo. Më vonë ku me kallzu. Pyetja e shtatë, thot, a e keni luftu, thot, ju Muhammedi, thot, po, kush ka fitu, thot, hera i fiton, her na. Edhe qashtu, në Bedr ka fitu Muhammedi a.s, në Uhud ka hup, kështu më radhë. Pyetja e nënë, thot, në qka ju thret juve aj, në qka ju thret? Tha, na thret me besu Allahu një, me hjek idhujt, s'ka idhuj, me fal namazin, me qu mirë me zveti, mos me bo zina, mos me tradhtu bashkëshortja bashkëshortin, mos me hangër kamatën, na thret Muhammedi me qu mirë me zveti, minimu jetimit, na thret Muhammedi mu konë dë bashkum. Tha, unë e tha, nuk kam pyetje tjetër përveç se thot, tash ti unë e lypi, tha, ti mu mgu mirë. Kush për thot këto? Këto për thot Herakli, perandori, për thot Abu Sufjanit. Kur të kumë vetën e ty, qëfar periodhe ka Muhammedi, qëfar fisi ka, tim ke thonë fis më të mirë, se Muhammedi nuk ka, tha e vërtet është. Krejt pejgambert rrjedhin për familjeve autoritative. Kyta është për thot. Thot se une jam njeri që e lexoj Biblën, Herakliju për thot. S'ka pejgamber i cili ka ardhë të populli vet e që mos tjetë njeriu më i dashur, më i veçanti, më i zgjedhuri, edhe më autoritativi prej familjes autoritative. E pyetja e dytë thot, kur të vetan e ty, a ka dikush, a u kon dikush për para Muhammedit pejgamber? Pse bona këtë pyetje? Nuk e bona rastisht. Se me pas kish mujt me thonë njerëz, Muhammedi është të e plotsu aty ku e kalon dikush para ti. Po prej kabiles ti, prej arabëve nuk ka pejgamber. I pori është Muhammedi. Edhe i fundit, pastaj pejgamber i mbar njerëzis. Kur të pyeta thotën e ty,
e pranojnë islamin të pasurit, paria, udhëtësia, apo njerëzit e varfën, ti më the njerëzit e varfën. Kështu është me gjithë pasuesit e pejgamberëve. Ma shumë e pranojnë ata që nuk kanë, se ata që s'kanë. Se ata që kanë. Ma shumë e pranojnë ata që s'kanë, se sa ata që kanë. Të varfrit, ma shumë se ata që i kanë punë më mirë. Thot, kështu ka qenë edhe të Musa a.s. Kështu ka qenë edhe të Isa a.s. Kur të pyeta tha, a shtohet numri tyne, apo paksohet, unë e di, tha, që kur shahadeti, tha, besimi, hynë zemrën e njeriut, kur tha mo nuk delaj. Kur të pyeta në tha ty, a ka pej tyne që hjek dorë për islamit, masë të pranojnë islamin, atëherë tha ti më the kur asnjë, jam i bindur, tha se kur njeriu e pranon me ashk e me zemër, këtë din, kur tha nuk hjek dorë për ti. Kur të pyeta tha në ty, e këto shumë është interesant. E kanë akuzuna i herë Muhammedin se ka rajt, apo ka gënjy, apo ka mashtru, apo runa zot ka tradhtu. Tha ti më the kur, ma dje tha më the, krej që kena pos, na pasuni, kur kena mungu për para udhimet ka qenë të gjata me muj, krejtët i kena deponu në shpinë e Muhammedit, i kena rujt. E tha unë, tha ty po të veti, Ebu Sufjan, se po të shata që i këkë me ndje hullë. Qysh ka mundësi, tha një njeri, i cili nuk rënë, tha për njerëz, edhe nuk i tradhton njerëz, ka mundësi, qysh ka mundësi, ky njeri, tha me rajt për Zotin e gjithësisë. Ku një njeri, tha, nuk rënë për njerëz, nuk i mashtron njerëz, nuk i tradhton njerëz, qysh ka mundësi, tha, me tradhtu emanetin e Zotit. Unë tha ty po të veti. Tha, që kjo fjallë, tha, më kashti, i tha me menu. Në dje 40 vjetë, i tha Muhammedit El Emin, i tha më besnik. Kur erdhë me islam, kur erdhë pejgamber, janë nesu për i thomë rëndë. Pa, ako menkja, ako logik. Kështë që ti, tha, kjo fjali, ja ka hopë syt e Ebu Sufjanit, vllazni. Ai nuk po i ran, nuk po ran të njerëz. Çu shko mundsi me rreth për Zotin xhel xhelalu hu ati ku shumë fal. Pyetja tha kur të kum vetë tha në ty, a është i luftum? Unë jam i bindur, tha se s'ka pejgamber që ka ardhur me këtë që ka ardhur Muhamedi e që nuk ka më luftu, e nuk kanë më bo zullum, e nuk kanë me bo zullum, e nuk kanë me bo, prandaj doshta me di se është edhe ky pjesë e këtij programit që mundohen armiqt e islamit me e fik dritën e Allahut. E kush fiton? Kur të pyton e ty kush fiton, ti më the her na her ata, tha kështu është, fiton, her Zoti e kalon fiturën më usill ndër pol, nuk e kalon vetëm një pol me fitu gjithë. Po kjo tha është sikurse drita diellit. Drita diellit tokë tha nuk e ndriçon për një moment krejt tokë më ka me ditë. Çta është ditë, po në Australi është terr, ose në Amerikë është tu lind dielli. Kështu tha është edhe fiturja e njerëzve. Dikush sot fiton, nesër humb. Dikush sot humb, nesër fiton. Edhe kur të pyeta në çka ju urdhënon, ti më the na urdhënon me besu Zotin hak, Allahun dhul xhelal. Atëherë tha, më tha Herakliu, ngo mirë tha që po të thamë, me pos mundësi tha unë tha, këtë fjallë tha mi tha ka dole mos me një tha priftërit, me pos mundësi tha unë tha, pashku tha te Muhamedi, edhe me adhon besën, e me pranu fejnë e ti, edhe bile tha kisha bo që s'ka bo kush, pa ja la komët, unë si perandër, si mret, ati nuk i kisha la. Unë e kum ditë tha që kë njeri ko me ardhë, për nuk e kum ditë tha që i ko me kon, nuk më ka shku menja, s'ko menu kur tha, që i ko me ardhë tha prej popullit juj. E kum ditë se libra tuna po thënë që i vula pejgamberis është Muhamedi, për nuk e kum ditë që Muhamedi
ka me kom për juve. Ati shakon, thët, ofër ti, që sheni ju, plus ti që pas këtë afërt, thët, unë thët, kom t'ja kësha la. Aq, ky e meriton Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Atër vllazën, se dhe një histori islame, për shembull përmenden të rasti pak përbojmë një kapërcim të një personalitet tjetër. Është Khalid ibn Velidi, i cili ka qenë ndër shpatat e Allahut, madje pejgamberi alayhis salam e ka thujt shpatë e Zotit. Edhe ky Khalid ibn Velidi e ka pranuar Islamin vllazni 20 vjet edhe ky. Gati 20 vjet masi u bë Muhamedi alayhis salam pejgamber. Edhe ka qenë një prej armiqve shumë kryesor kundrejt tij. E dini vllazni kush u bë sebeb me pranuar Islamin ky Khalid ibn Velidi? Khalid ibn Velidi u bë sebeb me pranuar Islamin vllau i tij, Velidi biri Velidit. Se këta janë kon të tretë, të dytë janë kon djemt e Velidit. Edhe ai ka dek i ri, këta janë rrit jetim, njëri ka pasur emrin Halid, tjetri Velid. Edhe vllazni ky Velidi sot nuk nifet në histori islame, 20 vjet para Halidit e ka pranuar Islamin. 20 vjet. Qysh u bo sebeb vllau me bind mu bo musliman? Vesh një fjalë. Kur në zatet mas 20 vjetë, vllau Khalidi pe e pyet vllaun Velidin. Po i thot, qysh po duket bre jeta në islam? Po thot Velidi, kur më ka pyet vllau jem Halidi për qëtë fjalë, qysh po duket jeta në islam, thot, a ke po mendja shumë është të shpejt. E ku menu, e ku mësil, e ku menu, cilën përgjigje me ja këthy që me ja mush menën Khalidit, që dhe kë me menu. I ku më thonë, o vëllai jam, qa ke hup që 20 vjetë që si e bo musliman? Qka ke hup që 20 vjetë që si e bo musliman? Thot, kjo fjole vëllau tem u bo sebeb, unë e kom pranu Islamin. Për këtë arsye vllazni është mirë na që jemi të udhëzuar me zgjedhje do fjalë të mira, na shta bëhen sebeb çato fjalë, se çato fjalë mundën më kon kude, edhe dikujt më ju çel zemra, edhe me pranu Islamin. Edhe me pranu, me fillu me fal namazin, e me pranu me ju kthy dinit Islam. Islami lyp burra vllazën. Jo burra na e dojnë Allahun veç kur jena shlir. Na falën veç kur jena shlir, jo kësi burrash. Por burrat të cilët e dojnë Islamin, janë musliman, si kur kena pas, si kur s'kena pas, si kur i kena konë zërë, si kur jena mirë, si kur kena, si kur s'kena. Na është na njëjtë. Kështu duhet mu konë besimtari Allahut. Allahu i ka përmen një kategori njerëzësh, ka thonë janë disa prej njerëzve e besojnë Allahun veç me një shkrujnji. Qysh e besojnë Allahun veç me një shkrujnë? Qysh? Veç kër i kam punë të mirë, me bo vaki, pak mi unë ngushtu, me bo vaki, ndryshu gjendje tyne, e shetë që janë largë dinit Islam. E kështu Allahu nuk dënë. Andaj inshallah Zoti na mundson që të jemi të vërtet e të veçantë, prandaj vllazën të dashur, ne si besimtar nuk kena nevojë me lakmu në fejnë e askujt, se kemi fejnë tonë më të mirën, e kemi fejnë tonë më të veçantën. Kjo feja jonë është fej e Allahut, është fej e pejgamberve, është fej e tukës e qilit, është fej e cila thret në paqe, në dashamirësi. Edhe një për ju garantoj, pasha Allahin e madh, që s'ka bes edhe bej më të madhe se në emrin e Allahut, nuk kish mujt me ekzistu as një fej që i bohet zullum sa i bohet Islamit, që i bohet sulm sa i bohet Islamit. Kjo është shumë e vërtet, kjo është shumë e vërtet e dashurit e mi. Andaj inshallah Zoti e udhëzon këtë millet, e drejton, e kështu që ata që janë anti-islam edhe janë drejt për drejt edhe anti-kombëtar. Po ata që flasin keq për islam, trojtë e shqiptarisë, ata që trumbetojnë, e gëzohen për fatkeqësitë tona, e gëzohen për ngecjet tona, le ta dinë të dashurit e mi se ata kakër erë shqiptarie nuk kanë, hiç. Është vërtet kjo punë. Mirë po, të dashurit e mi, neve si musliman, shqiptar, na vyn pak një ndërgjegjësim më i madh
një vetëdijsim më i madh, një bashkëpunim ju më i madh, me hjek natën, me hjek hianetin, me hjek atë zullumin, mu munu me afru njerëz, mu munu me imbulu problemet, mu munu punë të mira me i rrit, punë të këqija me i zbrit, punë të këqija me i zvoglu, punë të këqija me i asgjësu, në amën të Allahut. Allahu ka më na lehtësu insha Allahu Dhul Gjelal, e qofshet faqe bardh, e faleminderit shumë për vëmendje, e Zoti u zoft këtë millet, amoni ku për hir të Allahut po ju bëj rigje, mos e festoni vitin e ri. Mos e festoni vitin e ri. Nuk është i juni për vllazni. Wallahi ladhim nuk është i juni. Pasha Zotin e madh. Njëri thike, këtë s'ka lidhje feja. Ja, s'ka lidhje feja. Çuçi, s'ka lidhje. Unë thash, aty ku s'ka lidhje feja, sipas teje, aty nuk është fe. Ajo nuk është fe. Feja jon komplet të dashurit e mi ka lidhje. 24 orë të mëson çush me ro me flejt, të mëson çush me hin banjo, të mëson çush mu la, të mëson çush mu vesh, të mëson çush me dal, me cilën ko me dal, me cilën ko me hy, të mëson çush me dek, të mëson çush me jetu, të mëson komplet. E kështu vllazën të dashur, nuk kemi nevojë me bo harxhime të mëdha, sepse ky popull të dashurit e mi kur ma shumë s'ka pas nevojë se sa me ndërtu këtë vend, edhe mu munu me ecë përpara jo me harxhu, se kena me dhon llogari para Zotit Xhelle Xhelalu, pasha Allahin, për centa që i ke harxhu aty ku nuk duhet, ki me dhon llogari para Zotit Dhul Gjelal. Unë veç edhe me qitë pyetje edhe pe përfundoj, po ju pyes, a keni po njerëz të dek? A keni po? Dikush e ka po babën të dek, dikush nanën, dikush e ka po vllahun, varësisht antarin familjes. Se cili njeri këshyr diçka me thonë. Se cili njeri kur do me dek, unë tash pyet kallëzoj, a di çfarë do me thonë ai? Kur do me dek? Ai do me thonë, kap një udhës Zotit, e mos qekni dorë pe udhës Allahut, se mor fund, përfundur. A morën ata çka me veti? Ja, s'morën. Kështu edhe na vllazën të dashur, ta praktikojmë atë për të cilin kemi nevojë. Unë kam obligim popullin tim me kallëzu, me drejtu, me udhëzu. I mençuri është ai cili menon me të veta, nuk e met me qira kërkujt, edhe e shet vërtetën dhe realitetin me sytë e veta. Zoti ju rujt, e qofshet faqe bardh, i lumi ai që i bëhet sebeb me ndihmu dikanin, me sliru dikanin. Këtu shfrytëzoj rastin prej xhamie me falenderu shumë që të anë e cila qendra tregtare Arieta këtu në Shqipël, që nuk lën sezon, nuk lën dimër, pranver, ver, vjesht, e që s'ju del ndim një kategorie dhe veçantë të shqipëlasve, të Shqipulit, ata janë asistencë sociale. Janë dikun afër 50 familje, që këtu tani shtuhet halo mrekullia në veti, që i lyp aty më konë imam i xhamis, unë Mulla Fatmiri, që më konë po donaj me pas një respekt dhe veçantë. E ai që respekton dikonin, kallëzom një bre burra, çka mundet për konë tjetër për vetë se i respektum? Çka mundet për konë tjetër për vetë se i nderum? Allahu ja shtoft bereqetin e halalit. Allahu Dhul Gjelal, ti populli e udhëzoft në rrugën e ti. A din të dashurit e mi, kur do duhejna me harxhu pa kontroll? Kur do të ishëm temelin e sigurt, edhe kulmin me pas sigurt. Na nuk e kena as temelin e sigurt, as kulmin e sigurt. E pastaj njerëzit me thonë, ja ka nevojë me harxhu. Jo të dashurit e mi, duhet me mendu mirë se kemi me dhonë llogari para Allahut Dhul Gjelal. E mos kofshëm kurrën atyre të cilët munojnë veç për veti, menojnë veç për veti, qysh me rrit rrogat, qysh me bo kështu, na jemi të keq dëshmitar, okular të gjallë, a papunësia më e madhe në Evropë në Kosovë. Allah e poft hajrë, Allah ju dhëzoft, Allah ju dhëzoft, thira e zonën.